ndryshe. O çuna, hajde pra tani të fillojmë tani se do të presim tani sa të lëvizin ju. Hajde tani si do të bëjmë ministres apo të vëllë na falni, sidomos që po ndisni momente. Na falni për këtë incident vogël që kishim me Dua Lipën. Ai nuk erdhi dot sepse sigurisht që s'do vinte. Se kishim kontaktuar fare, po fare. Kështu që ai nuk i di pse na bëi të surprizë. Ja, sa do vi Dua Lipa. Ti dhënë rëndësi atyre të ftuarave që do të vinë. Po, si ka që vajza do bën xheloze kur morën vetë të Dua Lipa. Mi mbrëmë as vetë. Mirëmëngjes. Si mirë se erdhët në Wake Up, apo si jemi në Wake Up këtu. Shuajmë mbrëma një herë që mos ta thuash më, se nuk e di, do kaloj një 8 muaj që do thuash mi mbrëma ndonjëherë. Edhe tani që po u thash njerëzve mi mbrëma, si më duk, s'kisha thënë ndonjëherë në Top Albania Radio mi mbrëma. Gota mi se erdhët. Mirë se gjeta. Me që ju jeni në ekran dhe tani nuk jeni në ekran, për gjithatë që po na ndjekin, është Enxhina Sufi dhe Neada Muçaj. Çi kemi lyer kot. Përshëndetje. Përshëndetje. Do dini në YouTube. Tani impresioni po në YouTube. Në Gjudu, okay. Impresioni parë kur vini ju tha që do jeni të ftuara? Mendova që keni mbetur pa të ftuar edhe tha, hajde, po marrim do të gjetëm. Ne jemi bravo qof. Ndërsa u thashë që tjetër. Jo, gjithë çfarë theti. U tregova e mirë, thash, do vi se s'bën, sa ta na kanë ardhur. Me qoka me gjëra. Ne në fakt kemi një listë të personazheve që i ftojmë. Kemi të listë azi. Si ku jemi? Jo, nuk kemi të listë azi, po ju bëni qoka zakonisht këtu, keni i ksini, i ksini qoka. I kthim, po. I ksini. Te ata që duam i kthem, ata që s'duam. Që rastin apo jo? Sigurisht, sigurisht po. Ashtu, nga kafa në çajemin. Mirë, dakord. E keni problem ngjesin gjumin apo? Zgjimin apo gjumin e dhëmbrëmjes? Se jeni në bukra në pjesë tani, që jeni... Se unë jam dhe në profil, se konisht, në jam përbam, po. Jeni shumë të bukra, shumë. Rathët e zinë të syve të regojnë që... E kemi në qështë kapi e minë në gjithë. Nuk kemi rathët e zinë. Jo, tani si do në thonim. Jo, pa tjetë. Një shpreje thot që djalli fshiet pas detajve, apo jo? Djalli fshiet pas detajve? Shpreje kujtë shkjo? Apo ko, djalli vishet me pratë. Djalli. Okay. Mirë, kemi përgatitur disa pyetje sepse ha, se kisha aq. Pse dhe më s'ken ardhur? Ju thonë një fjalë të rri. Por jo pse ishte. Ore, kishte telefon. Që reagimi më prit, do respektojmë reagimin. Po, unë do ta modifikoj pak këtë shpreh. Edhe një herë thonë që djalli fshihet pas detajeve. Ja, ta dëgjojmë, shumë. Dhe unë do them, simpatit fshihen pas detajeve. Pa njerë. Ok. Shqy që unë me salën këmë e mendoz sot. Ti, se unë zdigje për këtë. Ha vështë të skatë. Si e të rathon direkte. Lë në baj. Pra ju do të vendosin se cili nga ne të dy do të marri përsi për të ju bëj pyetje. Për të ndarë ju. Pra ti do Adin apo ti do salën. Pra me votim në. Ok. Pa. Pra s'keme marrë do tabelet. Njërës dysht. Ok. Ti thua që të duash, unë kam pyetje për të dyja. Jo, po do vendosin vajzat. Pra më mirë të zgjidhni ju. Intervistoj unë. Zgjidhni ju tani, ne jemi me kishat, kemi ardhur këtu. Okej. Okay. Se ashtu. Mi serve vajza. Atëherë kemi për disa pyetje për juve, sigurisht që nuk janë të pakta. Shpresojmë që ju të keni për dini shumë si funksionon. Jo, çne. 200 pyetje. Rubrika jonë, domethënë, intervista jonë quhet Rock Politik. Okej. Sa lidhje keni ju me politikën? -1. Po ti Enç? Mjaftosh. Mjaftoshëm. Për kë ke votuar? Çfarë do të tregoj votën, nuk tregohet vota. Majtës apo djathës? S'dua më. Nuk do ta tregosh. S'dua. Ti voton tina apo? Un votova vjet për herë të parë se bishek. Po pse ti s'e di? Un kam dhënë votën as majtës as djathës, ja dhash një partie që nuk është se më përfaqëson, po thash më mirë këta se sa ata. Të pëlqente ai lideri i asaj partie. Okej. Okay. Kisha un për ty. Faleminderit. Se kryeministin e kemi shumë të njerëz të qokave. Sa po ti the një gjë, ai i tha. KÇK. Ne kemi KÇK. Ju keni qenë shoqë më parë apo jeni në Wake Up? Jo, në fakt ne jemi njohur në këtu në Wake Up. Unë me Nado nuk jemi më parë. Jemi njohur në autobuz. Ka një sonë shumë interesante. Po mirë, se unë nuk e bëjmë, ma ka rikujtuar Nado, po e vërtet. Kemi ardhur në Verë për të njohur me njëri tjetrin, të tre për të pirë atë kafën e parë, edhe unë që e shikoj Enxhin dhe i them, ç'kemi si e, ne jemi takuar në autobus. Nuk të mbaj mend fare. Enxhin atë periudhë ka qenë te Krip Mjalzat, ndërsa unë u bashkova me një projekt shumë të vogël te Krip Mjalzat, edhe takohemi tek autobusi Unazës. Po Enxhi ishte njëri shumë i mirë, shumë i qeshur, dhe ka qenë e qen Ver, Enxhi. Po vogël kam qenë. Sa më shumë mirë. Dhe afrohet edhe më flet, ndoshta 12, diçka e tillë. Afrohet. Diet ekziston kjo autobus? Po sigurisht ekziston. Autobusi Unazës.
Unë asës mo. Po? Afrohet se ishte bosh autobusi, relativisht bosh, mund të themi. Verë afrohet edhe, hej, që kemi, unë të kam fytyrë të parë ty. Edhe unë ty. Po mbajsh unë ti ishe ulur? Jo, ishim në këmbë të dyja. A, ishim në këmbë, okay. Dhe ti zbret në qik më shpejt, më flet për historinë e jetës tënde. Okay, unë nuk është të flet shumë për veten time, po nuk është të ke ndryshuar shumë që nga jo ka. Ti ka qenë takimi ynë i parë, vite më parë që unë mbaj më shumë. Okej, shumë. Okej. Tani ju është fytyrë dëgjuar. Po. Fytyrë dëgjuar, ë? Si fytyrë dëgjuar të kam. Ju pëlqen më shumë televizioni apo radio? Unë po them televizioni sepse për mua radio është eksperiencë për herë të parë, kur kam qenë vogël kam marr pjesë në këto emisionet e fëmijëve në radio që bëj në RTS një herë një kohë, por shumë e vogël dhe nuk e mbaj mend. Domethënë të pëlqen të dalësh në ekran. Duke mirë. Okay. Duke mirë, kështu që mua më pëlqejnë të dyja. Eksperiencën me televizionin sigurisht e kam shumë të hershme se e kam që fëmijë, edhe le të themi që jam rritur me të, por tani që punoj në radio mund të them që edhe radion po filloi ta kem një dashuri të konsiderueshme, më pëlqen shumë. Okej. Okay. Bëni ju gjëra që nuk doni t'i bëni në televizion, tash që për shembull gjëra që doni të thoni, që nuk doni të thoni. Shumë gjëra që do doja t'i thoja, për shkak se kështu nga natyra jam shumë e drejtë për drejtë, jam shumë karagjoze. Sa shenjë? Peshore. Do doja t'i thoja, po. Mirë se erdhe. Mirë se vjeta. Po ju çfarë jeni ju çuna? Kush është gafore? Ti gafore, okay? Ti? Peshore. Po peshore tani, urgjenca e tanë, më thotë vërtetë. Janar. Ti bricia, bricia. Mirë, bricjapi mirë. Shikoj për këtë pyetje në Sajsana emisioni mëngjesit, është nga ato emisione që ta jep hapësirën të shprehesh si të duash, brenda disa limiteve sigurisht, pa kaluar në ofendime. E kisha fjalën më konkretisht, më thënë që gjëra që ti nuk do t'i thuash dhe i thua. Që të detyrojnë apo ka gjëra që si themi se jo, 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 më nuk ka ndodhur kjo. Nuk ka ndodhur. Okej. Që ti jemi më të thjet, keni të dashur? Po, kemi, kemi. Kush ai lënë? Kush ai lënë në si vje këtu? Sa mirë. 20 pyetje na hodhën. Sa e rëndësishme. 20 pyetje. Po mirë, më ja bëjni një çim kreative. Sa është një like për ju apo një follow? Jo, s'e kam problem fare. Nuk është prioritet imi. Sa follow keni Instagram tënd? 40.000, 40.000. Po nuk ka qenë asnjë prioritet imi. Do kandidoj vitin tjetër. Ti na dash. Un kam 3000 ca. 3000 ca. Nuk e di se janë. Domethënë aty nuk e ke problem like-un? Jo, në fillim kur më thanë se do punoja me Blendi dhe me Engine, gjëja e parë që bëra është shikoja Instagramin e tyre, pashë kishin shumë djegës sesa unë, po nuk u ndjeva keq. Shikoj, vërteta është që nuk është se më bezdis gjë. Je shumë mirë dhe mendoj që në momentin që ti ke ardhur, domethënë ne kemi ardhur në wake up, ecuria jote ka qenë shumë e mirë, qoftë edhe me Instagramin. Faleminderit. Sepse nëse bëjmë Uluadi një bilans të vogël, shikoj, unë pa modesti, do duhet kisha shumë prej shumë vite që jam marr, por duke qenë që nuk ka qenë prioriteti im, nuk është jam fokusuar. Vazhdon të mos jë prioritet? Jo, vazhdon të mos jë prioritet. Unë besoj për këto gjëra që të fitoj. Shikoj, unë mendoj të bëj story dhe postime ashtu siç duhet, të preki një lloj grupi dhe komuniteti të caktuar, por gjithmonë jam për cilësinë, jo për sasinë. Do të follow ndonjë apo vetëm follow back? Po edhe follow, sigurisht, nuk kam njerëz që më pëlqejnë, bëj follow. Okej. Me që më doli ke Instagram. Shumë ndihmë keni për ato vajza që ke gjithkohë në Instagram dhe sa që ndashur është duke nga rrjeti. Kan krizë identiteti, domethënë, kan karakter. Shumë bukur. Interesante vajza. Ti bën pyetje interesante shumë. Prit, s'është. Sidomos më dorashk. Ëndra jote ka qenë kënga apo s'ka qenë kur kënga ëndër? Sigurisht që ka qenë kënga. Nuk është më. Është. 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 Do më thënë, e ke prioritet kënga? Vazhdon të jetë, pa, dashuri e madhe kënga, edhe sigurisht radio apo televizion. Kush mendoni që është më e mira nga ju në radio? Unë. Ti e më e mira se unë. Unë nuk bëj fare, nuk... Se ka problem, ha? Se ka problem fare. Jo, në përgjithësi nuk bëj krahasim me asnjë jetë, kështu që... Në qofë se do jep një disa alternativa për të drejtuar në televizion. Okej. Wake up apo Big Brother? Wake up. Big Brother. Wake up apo Dancing with the Stars? Dancing with the Stars, sepse më vdes edhe për kërcimin, kështu që falni, e duhet shumë Wake up-in. Wake up. Mos çaj bini. Kontrata ime zgjatet. Ti në një farë mënyrë kërcen apo jo? Kërcej, po kam kërcyer që e vogël. Kështu që ti në sezonin tjetër do jesh patjetër një nga konkurrentët. Amin. Hëngsh mjalt. Po s'ka në kohë të hamjat, i them direkt. Mos ha shumë mjaltë. Edhe mund të thoshte gjën që unë kam më shumë inat njëtë. Mjaltin, asë nëse hajtë. Asë nëse kam që fare. Po kështë shpreja.
Mjalti më mirë është ai që haret natën, e di ti. Të pëlqen kjo situatë e re e kampionatit botëror, i pëlqen apo nuk doni? Nuk smeren fare me futboll, as nuk e shoh fare. Kush mendoni do kaloj turin, Turqia apo Greqia, të grupit të që është sot? Turqia apo Greqia? Fare. Pse luajta? Domethënë fare. Unë jam me Anglinë për vete. E kam ndruar, vura me Argentinën për ca minuta, pastaj thash po i rikthehem prapë, se është dashuri e vjetër. Për Turqinë dhe Greqinë keni asnjë mishin jo, komshi. Jo, jo. Nuk ke asnjë çu. Por këto që mbarojnë me se nga që nuk janë. Nuk ka që nuk janë. Ata thot baba e pyetjes. Patjetër, hajde babe. Jemi me Rusinë dhe me Italinë, po. Okej. Okay. Gati, me që kemi ne. Po. Thuhet ndonjë që gjatati aktit seksual është vështirë të kapen 7 notat. Kapen. Si mendon? Kapen shtatë mund ti kapen. Sidomos kur je këngëtare, qan. Kapen, po mi sigo muzikon Enzi. Ku jeni më shumë? Se zgjon dynjë. Po pse Enzi ta kapen për pashi ti që do shihme. Do të thotë kështu, do të thonë jashtë programit. Mendoni unë se Adi do bëj seks për vitri? Po, sidomos mendoj që do ushqehet ta shumë sa do këtë bëjë. Sa do bëjë? Do ushqehet. Do ushqehet. Mund ta bëjë me veten për varg. Mirë, dini, nga çfarë do pastikullohet? Po. Më falni, gjua shqipe, unë e dash. Tani ju e dini që seksi është lubrifikant i trurit, ëh? Sigurisht që po. Seksi është nga fal zot. Si ndodh kjo tani? Ndodh sepse si puna e vajt që ne përdorim tek makina. Nëse nuk përdor vajt tek makina, makina fillon dhe djegi dhe motorin edhe pse të thash. S'punon më. S'punon më. Kështu që duhet patjetër lubrifikant të kësaj natyre. Dakord. Sa gjashtë. Tani do na pyesësh çavajin në makinë. Se është rritur edhe çmimin atë. Kam një, kam pyetur, vazhdo. Keni kështu, ke kemi të, çse ke kështu, me ato që kap notat me seks e ke? Se me seks e kam fundun. E kam me punën. E kjo është një tavolinë ping-pong, oj, jemi kështu. Kam një pyetje që bravo. E kam përfshirë në kategorinë e pyetjes që quhet hajti bien blendit. Me ç'a? Me ç'a do të? Ti bien blendit. Me shishe uji, okay. Sa defekte ka blendi? Çfarë defektesh ka blendi? Ndonjëherë është perfekt. Më saktë është defektesh. Defektet. Okej. Po niseni nga Enxhi. Do më qenë nisë vazhdo. Hajti bien blendi është kategoria pyetje. Sytë mi blendi është i përkryer se e kam edhe përball. I merret ndonjëherë goja. Ku e ke përball? E kam gjetur. Ka sa momente që i merret goja, nuk do doja ti merri goja. Kaq. Po më kisha e keq që të gjithë na merret goja. Hajti bien blendi. Tash çeti bëhet bien. Në emision ndonjëherë vjet ai shumë ai shpejt, sa që mua më merren mend. Ti fole. Ja do puna. Çfarë të pëlqen tek Nada? Nada. Nada thashmi. Nada. Po Nada është kurt për? Jo. Se doja. Çfarë nuk të pëlqen tek Nada? Faleminderit. Si thua në përgjithësi ajo si person apo në punë? Në punë. Mund të them datë që më pëlqen njerëz se sikur më lidhet. Të pëlqen më mirë. Ajo që më pëlqen është që ka një zë shumë të bukur radiofonik. Faleminderit. Ka shumë, domethënë ka shumë dije, ka shumë informacion si njëri. Ajo çfarë nuk më pëlqen. Që një këshill vogël për ty, Nada, është që puna i ka të gjitha. Ndonjëherë nuk duhet të mërzitesh aq shpejt. Po mërzita shpejt. Është ndjeshme shumë se gaforre, gaforre janë. Çfarë nuk të pëlqen tek Enxhi? Nada. Tek Enxhi një gjë. Po nëse do të thuash ato që pëlqen, thuaj ato që s'pëlqen. Nuk më pëlqen, tani nisim nga këtu, është vetëm fakti që ndonjëherë i merr sa gjëra shumë afër zemrës. Edhe nuk e mban shakan. Sepse ndonjëherë unë me Blendin bëjnë shaka që e kalojnë edhe limitin, po Enxhi nga që është njëri i ndjeshëm po ashtu, pavarësisht se nuk e shpreh me të qartë si puna ime dhe nuk mërzitet, thjesht është njëri që ti ke qartë për Enxhin? I mërzitet sa ke qartë apo jo? Ti ke qartë për Enxhin? Jo, po. Unë për çdo gjë, çaj edhe po pash një lypës rrugës, po thjesht kjo siç e. Gosa, keni frikë nga mos prekeni nga sindroma e cmirës? Se në televizion do të. Nuk më prek fare. Jo. Okej. Në qoftë se do të kishe një mundësi për mos qenë me Nadën, po do ishe me Orin apo me Borën? Me Orin. Po ti Nada? Me Orin. Me Orin dhe ti. Në qoftë se do kishe mundësi të në një emision tjetër, do ishe me Arbanën apo me Blendin? Po tani me qenë se Blendin e po e provojmë punën së bashku. Jo, po e provojmë punën së bashku, do kaloja me Arbanën.
kaloja me Arbanën me Blendi. Ti njohim gjithë, kupton, është gjë shumë mirë. Çokat, vazhdojmë çokat. Okej. Okay, konga më jon. Po një mashkull një femër tani, ta balancojmë. Po pse mos bëjmë dy femra bashkë, fuqia e femrës, është shumë interesante. S'kemë parë ndonjëherë të prezantoj. Refuzoj ofertën mbaj Blendi. Mbaj Blendi. Do doni të prezantoj portokallin të dy? Un po. Un do doja. Un kam një gjë të interesante me portokallin. Domethën, kur kam qenë më vogël, imitoja shumë personazhe të portokallis. Bëja luzën. Nuk na shohim pas kaq. Da. Bëja këtë Ramadan kafshën. Oh. Një sekond. Kjo është për Lidhën Lakon. Me frenë dorë po. Ami selvjet që po. Selvjet që po. Do të thënë kam një, edhe gjithë njerëzit e mi familjarë më thoni, shko mujtë e portokallia, shko dhe nuk erdhe kur. Po, për të prezentuar, interesante do ishte, pse do bëje qika të kërqës lëqit e mi. Okej, okay, shumë mirë. Mirë, me qira, pse gongë, ora është atë e... Me lërë dhe pak, më. Okej, okay, mirë goca. Kemi shumë pyetje për gocat. Edhe tani edhe bën një radio vetë dhe mos e zgjasni për gjithë. Po, futemi të pim pak ujë, ne, dhe kthehemi prapë me një gong vllai. Mos u largoj tani do vim. Tani do vim pyetjet më hot për vajzat. Okay, wow. Ju mos u largoni, dishni këtu në ndryshe. Un kam vesh 7 bluze. Sa vash që kanë këtu. Do. Ne kemi qenë ndryshe gjithmonë, por tani me ardhen e vajzave jemi komplet ndryshe. Ta përmend më pak gjatë sa të bëj për çokat. Diskutojmë këtu, bëjmë çokat gjithmonë ndryshe. Okej. Goca. Po. Keni pika të dobta ju? Po, sigurisht si çdo njeri. Pika të dobët janë. Që i mendoj njerëzit si vetja dhe u jap më shumë se ç'duhet dhe se ç'meriton ndonjëherë. Domethënë është një lloj naiviteti jot? Po. Më shumë se naivitet është dëshirë për të ndihmuar, por shpeshherë më kthehet si bumerang. Se kam thonë këtë. Që mos jesh vetëm. Okej. Okay. Jo, nuk di vetëm se e dobët është. Si ka fole që? Femra e Akilit, po. Unë qaj gjithkohës prekem jam shumë. Po kjo është Akilit më i tjerë. Te femra më shumë çik. Prekem jam njëri shumë i ndjeshëm, edhe kjo është pikë e dobët? Po, duhet punojnë çik me këtë pjesën, sepse ka njerëz që përfitojnë. Edhe si ja vlen që të prekesh. Që nuk ja vlen, po. Njerëz që nuk e meritojnë që ti të prekesh edhe ti jesh i ndjeshëm ndaj tyre. Po ti aty kjo ke pikë dobët. Problemi është. Por e kjo ke pikë dobët. Problem pra është. Ah, kjo është problem për natyrat si puna e Neadës, me të vërtetë, sepse janë emocionale dhe ndoshta edhe nga një tradhti e rastishme që mund të ndodhi e mund të qaj me të madhe. Nga tradhtia s'qajun. Çfarë të thënë? Kjo është çështja, që un prekem nga gjëra më të vogla se sa. Nga... Po. E fal tradhtin? Po gabim është. Jo. Sigurisht. Ja, po thash për mulurim. Jo. Thjesht miru pafshim. Jo, jo. Okej. Oj, në të sonçan. Moj baluke prer. Hajde, më jep një. Konga më e omël shqiptare që ju ka ja u ka kërpos shpirtin. Konga më shik. Ho chike chike. Do you know chike? Ai shoqë me këngë. Konga më e omël. O shkëndijë. Shkapo thu pra sal. Unë më me kon prej kate shqiptare apo. Ja, po ata mbinë si. Ti jemi tu se mirë, a? Çfarë bëre vëlla, mirini. Është nga Flora tani, ori atëti. Mi do të testohesh portokalli me një rol shumë shpejt. Efkaristo. Opa, ndizni në një gjë, do të rrokesh ti pak. Ens ditë gatuash ti? Sigurisht. Mirë, shumë mirë. Shumë mirë, a? Ata që hajnë nga ushqimet e mia thonë që gatuaj mirë. Ti bashkëtor? Kaqime! Kaqime këtu të çime. Iko Renato na liratës kaqime. Do të ti vazhdon gatuash? Gatuash po. Gatuam. Ju gatuash. Gatuash. Po po, vazhdo të gatuaj. Vazhdon gatuan. Po. Për veten dhe për tjerët apo vetëm për veten? Po, edhe për veten dhe për tjerët. Madje shijoj shumë kur gatuaj edhe për tjerët. Gatuan ti Nata? Gatuaj, gatuaj. Çfarë vez, kështu gjërash? Jo, gjëra tradicionale. Gjellërëra, tavërëra. Byllëkërëra. Po, madje edhe mbëlsira gatuaj, sidomos në fundjavë që kam një çik më shumë kohë dhe herën e fundit më ndodhi edhe një incident duke bërë petulla. Mbraft pika, u doja u përcëllova, e kështu. Po që ngra petullat pastaj. Për çfarë do të dihet gjitha për një gjë, radion, televizionin, të dashurin, do për kanë ndonjë që mund të për të krijuar familje.
Do i lihet gjitha. Mm-hmm. Edhe dashuri shumë mirë. Po më këndoj. E vetmja arsye që do t'i lihet gjitha është nëse realisht do kisha një njerëz që dua fort smur apo do kishte nevojë për mua dhe do duhet që të shkëputesha totalisht në çdo gjë do ta bëja. Për gjë tjetër, jo, mendoj që çdo njerëz që është afër meje duhet ta perceptoj edhe punën time, po edhe për kushtimin tim kundrejt familjes, kështu që. Okay. Nata, për këtë ka ik petlla më shumë. Për me qënë se ishë duke të petla. Vare të përgjigje do. Në qëfar respekti. Cilën petë unë kërkoni. Për këtë ka i petla. Qështë do petla? Për dashurin për. Po pra për dashurin. Aty e ka i. Po po, mika petla. Dhe për atë vdes mbaroj. Se në duke petla shme vrimë dhe ato pa vrimë. Jo, ne kemi pa vrimë. Petlat. Po, ato me rim që ndonë, ha? Donat. Jo donar më. Jo donar. Donar është donat. Me mishë, ha? Nuk e di. Po, po ne kërkojmë vajza donat më? To janë petullat është. Ta, janë donat, po. Unë si hapet ulla prandaj. Tani do kalojmë në rubrikën pyetje pa nivel. Okej. Përgjigjet juaja duhet të jemi në nivel. Po, ne jemi në nivel. Jo, kundrazi, kjo është ajo që ne na dimë në nivel, po në fakt jemi pa nivel. Jo, çdo gjë është duket. Me që Enzi ka lidhje me këngën. Edhe un kam lidhje me sportin. Kjo që u pikua. Radi, radi. Nuk e bën atë çfarë bën. Gargar, gargar. Bëj pa gargar, lutem. Ah, këtë dalë. Shumë bukur. Pse pse jemi tan, pse jemi tan? Do ta fillojmë ti zëri. Okej. Në vend të fjalës këng, do vëm fjalën sek. Në vend të fjalës seks, do vëm fjalën këng. Thash se më çmend. A? Në vend të fjalës seks, do vëm fjalën këng. Këng. Okej. Ti vish të përgjigjesh si të duash. Si të duash. Pyetja vjen për këng, pastaj po jam. Pyetja është po. Është e qartë, di shumë e qartë, shumë e qartë. Jo për për publikun. Në vend të fjalës këng, do vjen fjala prezervativ. Po, më thuaj. Okej. Sa e rëndësishme është kënga për ty? Shumë. Shumë. Sa shumë nga 1 ke 10? 100. Ku këndon zakonisht? Gjithande. Më shumë ku këndon? Po, makinë, në dhëmë gjumit, në banjo. Këndon gjithande? Ti përmënda. Në dush këtore? Edhe në makinë? Po. Në kujdes më zbrisë në kodën, kur këndon? Të pëlqenin më shumë të këndosh duet apo solo? Bëhet në të dyja këndon, në të dyja formë. Ti shpo bëja logarit. Logariti? Duet o duet? Duet. Kur ke kënduar për herë të fundit? Parmbrëm. Po, parmbrëm. Me kë kënduar? Me kë ke kënduar? Me të dashur, këndon shumë bukur. Ai ke thënë ndonjëherë? Këndon shumë bukur. Ah, sa mirë. Shumë bukur. Ai ke thënë ndonjëherë të dashur? Basi një herë ka. Tenor, tenor. Ç'është kështu? I ke thënë të dashur ndonjëherë? Po ç'është kjo këngë më? Ja, ja, ja. Flasim për parë, kur kanë gjë që nuk shkon, këndon që po. E diskutojmë. Që tjetë në regu kënga, tjetë tull. Të ka qëlluar një që ke qartë duke kënduar? Po. Pse jo? Jo, jo pse jo, në s'ka. Ke qartë duke kënduar? Bravo, bravo ti! Po të s'ka pse jo? Tre kongë në ditë, bëjnë domë? Jo, s'bëjnë domë, po. Lodhesht, lodhet rëllifytit. Je në gjirur ndo një duke kënduar? Ja. Çfarë të pëlqen më shumë dë, mbas këngës? Pëlqen çat pëlqen të bësh mbas këngës? Shumë, se njerëz kanë që taj buk vëlla. Sa mirë është. Ha, tash. Ha, çat dali para. Për tash. Për rrynë e fut. Rrynë e futit, pam. Futja. Ajo është para këngës, a pi vez? Ja, jam intolerant nga vesa. Mirë, nëse keni tjetër un kaq kisha për Enzi. Jo, kaq. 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 Atëherë kalojmë tek Neata. Ju falenderoj. Në mund të fjallës seks, do vëm fjallën emision. Okej, më thuaj. Kur ke bërë emisioni për herë parë? Emision për herë parë. Për herë parë. Në mjes. Smat mund. Pa në mjes. Pa. Që të shkëpun që i që përgjështi për? Pa e di. E do këshu. Kur ke bërë për herë parë emision? Në moshën 20 vjeçarë. 20 vjeçarë? Mhm. Ke qen me bashkëpunëtor, me partner apo vetëm në emision? Po, sigurisht me bashkëmoderator. Me bashkëmoderator, mm-hmm. Ka qenë goca apo çun? Na monati, ka qenë një gjyshe edhe të 80-ave. Burr apo grua? Feshku. Burr. Burr. Djalë.
Mund të kujtohet emisioni më i mirë që ke bërë, që ke qenë shumë e kënaqur nga emisioni që ke? Jo, s'më kujtohet. S'të kujtohet? Je bërë ndonjëherë pishman për ato që ke ftuar në emision? Që ke pasur në emision? Jo, se s'kam patur shumë të ftuar, të them të drejtën. I kam, po, ka qenë cilësor dhe të zgjedhur mirë, nuk jam të duar. I ka patur duete gjithmonë, dhe si unë. Po, duete, se në korë nuk... Të ka qëlluar ndonjëherë që duke bërë emision, për shkakun që ka zënë qeshura? Jo, jo, asim. Jam shumë serioze në punën time. Respekto. A të pëlqen që gjatë emisionit bësh reklama? Fuzosh reklama apo e do kështu? Po, i them kështu, 1 minutë reklama, lutem. Po, po, shkupute publicitare, po, në mes lodhet njeriu helbete. Jo, s'është punë ke lodhja, reklamat janë reklama. Po. Sponsorat, e drejt. Duan të bëjnë ta mbytysh emisionin para kohe? Jo, jo, me orarin jam shumë strikt. Ka nikë njëherë drita gjatë emisionit? Më shpik motorri. Se ke vibe seriozisht. Ja, ja, ja. Me energjinë më mirë, shqyr sot. Mendon që sa të kesh fuqi do bësh emision? Sa të jem gjatë. Going strong. Sa të jesh gjatë do bësh emision? Po. Do bësh emision sa të jesh gjatë. Sa të rroj? A ka ne shkalloj? A ka ne shans me ndroj emisionin gocë? Jo, ja, për momentin jemi shumë mirë te wake up-i. Shumë mirë, wake up-i është. Është dhe televiziv është. Haro, i kështë kujtë e i pytje për Engin, në fakt. Ke kënduar në një në kort? Ja. Së njerë. Pas i qenë soliste gjithmonë. Gjithmonë. Bravo. Soliste dhe me duet. Atëre, kemi vetëm pak reklame, do këthejmë për minutat e fundit. Sigurisht, sigurisht. Ju mendoni që këtu dhe ishe një këshu, do më thënë, do kishte vetëm të qeshura dhe ne jemi shumë serios në emision. Qesha. Fillojmë pyetjet për politikën tani, besoj. Sigurisht. Ekonomin. Jo, për ekonomin, por kemi për politikën, kemi pyetje të rënda. Në rregull. Okay. Pak publicitet. Zi presim. Po futemi të Google. Jemi të rëndë ne, Hasan, mos ndo. Unë zhveshur jam, po zgjohet. Goca duke tip se u derdhe sa emisioni. Jan shumë të kënaqura, aq janë kënaqaj shumë sa më shumë se nuaj ka. Po atë tim. Nuk e di. Po na dëgjon Blendi gjithë tani apo? Se di se po. Blendi dëgjon radio, kështu që do Albani Radio na ka gjithkohës ndesur edhe në shtëpi. Edhe kur gatuan, edhe kur hap rrobat. E ka radio kështu. Kështu me gato ashtu. Po me antenë, me antenën në kat. Goca, juve keni idhuj televiziv? Jo. Po. Kush është idhulli dhe jot? Idhulli. Po jashtë kufive. Ja, punëtjet e mbërdan kufive, pse? Po s'du. Po në hapi dy versione që se ka. Tani jashtë kufimbe. Shiko, fjala idhull, okej, okay, është një gjë shumë e madhe. Të gjitha njerëzit që mund të përmend janë shumë të mëdhenjë dhe kjo është absolute, po jashtë më pëlqen shumë Jimmy Kimmel. Më pëlqen shumë sigurisht dhe Ellen, po Jimmy pak më shumë. Ndërsa në Shqipëri, ah, okay. Jam rritur duke dëgjuar Arbanën, sigurisht. Kam dëgjuar Alketa Vesiun. Adi Krasta më pëlqen shumë. Këto më vinë ndër më tani në mos. Po këngëtar shqiptar që ty të pëlqen shumë, kush është? Po, sigurisht. Një duam, jo shumë. Nëse flasim për këto të kohëve, le të themi pakës më të vonshme dhe më moderne, Dafina Zeqiri është për mua një nga artistet me më shumë shije, me më shumë stil. Sigurisht pavarësisht se ndoshta çdo artist i gjendur në tregun shqiptar do duhet të përshtatet, qoftë edhe me një stil tjetër për të fituar dhe masën, edhe shije të tjera të masës për shtaj përket publikut, por ka ruajtur vetën thua? Jo, nuk e ruan gjithmonë. Këtë po them që ndoshta mund të bëjë dhe gjëra për të përshtatur me masën, por ajo si artiste unë mbaj mend, kam qenë më vogël, mbaj mend kur ajo ka ardhur këtu nga Suedia për të kënduar këtu. Ajo ka pasur stil fantastik që kur ka ardhur ka bërë diferencën që kur ka nisur këtu në veçantë. Unë jam i zgjënjur me thënë drejtën nga këto performancat live të këtyre. Unë qellova ditë në një lokal ku i këndonte ky bukurosh i Kosovës, Butrin Tymeri. Dhe u zgënjeva totalisht, sonaturat ishin në mënyrë të mërshme. Gjithsesi, ti s'ke idhur fare nata? Ti je muzikant, ti ke studiuar instrumente. Unë kam pasur baterist dikur. Kështu që ke veshur. Unë shikoj këto programet e huaja, të tipit late night shows, Trevor Noah për mua është shumë interesant. Mua m'pëlqen që janë edhe pak ironik moderatorët ajo, fierë, nisë bën edhe më interesante. Jimmy Kimmel, James Corden, kanë filluar ndjek tani këtë Filomena Kang, Kang on Earth është një ndër emisionet që m'pëlqen shumë. Jo, sepse është gjithmonë kjo pikpyetje që
un filloj analizoj shumë edhe mendoj, ndoshta do më zhgënjejnë, po ti takoj nga afër edhe ti njoh më shumë në punën e tyre që janë shumë të mirë Arbana Osmani, pa diskutim, Adi Krasta do përmendja, po edhe Blendi Salaj, fakti që po punoj me të tani, po njoh nga afër edhe mund të them që është shumë i mirë në punën që bën. Po okay. Nga publiku kë keni idhull? Nga publiku, mami dhe babin tim, mami dhe të dashurin. Më për çfarë ju ka rënë në mend që të lini Shqipërinë dhe të ikni? Për... Unë kam menduar. Po. Mund ta lini Shqipërinë, domethënë. E kam menduar më përpara tani jo. Tani jo? Jo. E kam menduar më parë, më shumë e kam menduar lidhur edhe me muzikën, duke qenë që këtu shpeshherë nuk e kam pasur mundësit që doja dhe që mendoja se meritoja që të punoja dhe të arrija diçka. Kam menduar të shkoj në Voice, në X Factor jashtë, provoj jashtë, dhe thoja nëse do shkoj edhe dikush mund të pëlqejë, atëherë do jetoj atje dhe do vazhdoj karrierën atje. Por në këtë moment që jam, mendoj që si njeri kam gjëra të mira për t'i dhënë vendit tim, sepse besoj fort që ndryshimi fillon nga vetja, me shumë sforcë ndonjëherë, me shumë vështirësi dhe me shumë mërziti, sepse realiteti jonë është i vështirë. Por mendoj që misioni im në këtë tokë është shumë herë më i madh, kështu që nuk dua të largohem, por dua të përballem atë që është sfidë. Pasi e kuptuar mirë detyrën. Gongu. Ti për çfarë do të largohesh në atë? Unë mendova një periudhë për të vazhduar studimet, gjeta një tip burse që më mundsonte pjesërisht shpenzimet. Gjeta një tip burri që tip burse, jo burri. Edhe i bëra llogari dhe mendova që është më mirë tek këtu. Pata dhe një ofertë shumë të mirë pune dhe thashë okej, po investohem në vendin tim të vetja ime, sepse më leverdis më shumë dhe është një gjë shumë herë më e mirë se sa të shkoj dhe të torturojmë, sepse kam patur edhe shëmbuj shoqet mia të ngushtat që janë larguar. Sa janë kthyer, shumica janë kthyer, nuk kanë gjetur atë gjë që duan. Nëse do shkoje, ku do dohet jetoje? Jo në Shqipëri, në një vend tjetër që do dohet jetoje. Në këto vendet e ngrohta, Amerikë Latine. Oh, nëse flasim për qejf, për kohën, sigurisht Spanjë për shembull. Në Spanjë. Do kënaqesha. Nëse flasim për artin, Angli ose Amerikë. Mirë, jemi në fund. Zakonisht në gjithë të ftuarve. Po. Wake up. Mirë, mirë, bas wake upit, kush është emisioni më i mirë? Bas wake upit, jemi ndryshe. Po prisim ta thojë. Një sekond. Bas wake upit, kush është emisioni më i mirë? Ne jemi. Jo. Ndryshe. Kush është emisioni më i mirë mbas wake upit? Në këtë moment. Jo, në Top Albania, mbas wake upit. Po ndryshe pra tha. Ç'po thot më? Ndryshe? Ndryshe. Po ta thash më. Atë në montazh heq muaj kapin. Si? Faleminderit shumë. Edhe unë tash ne jemi ndryshe. Faleminderit shumë Ada. Faleminderit shumë Adi Prana që për vitrin do bësh seks sigurisht. Por fakt vitri ha një gjelin se çmë. Po në fakt vitri u shty, kështu që ai pa të bëj. Është vitri. Ali është vetë ata që na dëgjuan. S'le me fole. Po ta ndjen apo jo? Ore po bëj si Blendi. Mbyllë. Unë sipas ja urdhra. Sipas gjelit edhe vit i ri. Shtu gjithmonë vit në ri. Nëse nuk e kam gjelin, shtu vit në ri. Po pseshin? Se kemi gjelin për vit. Këtë vit e gjeta pra. Ai gjeta. Kjo është vjet shpër. Ke gjë gjelin. Ushqehem me shuka e tij. Jo, ti s'ke gjel, do gjelim ne. Jo një, po tre gjela për ty. Vetëm ti mos shtu vit në ri. Kush është femra gjeti tjetër? Do të japim pul deti këtij. Pul deti po. Pul deti është më mirë, më shishme. Më shishme pul deti. Po do të dashnorë gjelin. Si thon gjel deti, është më vesh. Se deti. Miko, ta faleminderit shumë që ishit. Zgjim të këndshëm nesër. Faleminderit shumë. Jemi direkt për gjumë tani. Ora, na jë ndër nga minuta e fundit të gjumit, ju dek. Jo fare top. Top. Mirupafshim të gjithëve. Zinxhirin vino. Ndryshe, Top Albania Radio.